cili ishte momenti që ju bëri të dyshonit? Dhe më pas këto dyshime të përmblidheshin në një email që ju më thate edhe pak përpara gjatë intervistës, ja dërguat kolegut të tij edhe mikut tuaj, zotit Sweeney. Çfarë ndodhi me ju që dërguat atë email ku flisnit për marrëdhëniet jashtëmartesore edhe për udhëtimet në Shqipëri? Bill Sweeney was a very good friend of mine. Bill Sweeney ishte një mik shumë i mirë i imi. Dhe FBI-ja po heton dhe një rast tjetër që unë mora si dëshmitare. Dhe gjatë asaj periudhe, kur unë isha si dëshmitare, dhe më trajtuan jashtëzakonisht shumë keq, dhe më duk si kur Billi më kishte tradhtuar, dhe juria e madhe kishte vendosur që të mos hapte hetimin, dhe gabimisht u deha një natë dhe i dërgova ti një email. Dhe nëse nuk po gjikoni këtë krim, pse nuk shikoni Charlie që ka marrëdhënie jashtëmartesore me mua, sepse Billy na njihte. Dhe e kam njohur atë prej shumë vitesh përpara se të takoja edhe Charlie. Dhe unë ndjeva e tradhtuar, isha e zëmëruar ndaj Billit. Dhe kjo është preardhja e ati e-maili. Nuk është se e mbaj mend se çfarë kam shkruajtur,